Po qëta ti e meriton ma shumë. Ndoshta, ku di. A qështu kur, kur je e lyme, qështu pa, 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 pa. Sytë i ki shumë të rrezikshëm. Sa ma kanë thënë këtu në Big Brother, për sytë, s'ma kanë thënë gjithë jetën time. Sytë i ki shumë... Me thënë, okej, tek tuk më ka ndodhë që më kanë thënë që ke, ke sytë bukur, po jo që t'jetë gjëja që bie më shumë sy. Këtu, e frikshme sa ma kanë thënë këtu për sytë. Sytë i ki, kur të kqyr, të shpon, si gjilpon kështu. Shumë, shumë rrezik. Ku çfarë syve ki e? Danja më thonte i ke si drenush edhe i ke si kur lexon të ato sytë, i ke shumë shpresë. Jo, a di çfarë i ke sytë? Këtë këqijat mi pas, si të kqyr me qëta sy, qet në tokë. Po seriozisht. Në vërtet? Po, po. Se ke vrejt e vetja. Asnjëherë, po them këtu, këtu e kam më është bërë syri kështu mua. Fotografoj një herë veç sytë, fotografoj një herë veç qështu, veç sytë qështu, edhe kqyre veten. Tmerr i ki sytë të bukur, tmerr. Po shanjalla sy ma të bukur nuk kom pa. Tmerr. Do bësh një këngë për sytë e ne? Jo. Pse jo, hit e ke bëj. Po i ki, më, tmerr je prej syve. Seriozisht. Diqysh të shtin me dash me qëta sy. A këtë këshy qështu, a, va, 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 va. E mbaj mend që ma thoje që në fillim kur pinim vape dhe bënte atë dritën natën dhe ma sillje te sytë. Sensuali.